Kush është më i mirë për Sonin? Okej. Pa hatër mbetje, O sepse zoti isha nuk e ngel Po, dhe- hatri. pa hatër mbetje. Ju kërkoj ndjesë që në fillim mirë. Tajna Melinda. Oh, nuk i ndaj dot. Nuk i ndaj dot. Të lutem kalojnë në një dyshe tjetër, se të Ja, dyja. ajde, ajde. Tajna Melinda. Si artiste. A, e, e, që mos i ngeti hatri me Lindës, unë e kam takuar Tajnën, kështu që po kaloj me ta. Hajde, Tajna. Justifikimi Prit, i se më bukur. duket Melinda është akrep si puna ime, Scorpio. Po na binjakët? Po ti binjak jem vete, nuk kemi, unë nuk njoh ndonjë kështu. Tajna 2 po 2. Okej. Tajna po 2 po 2? Po, këto varet, veç si varet qysh i ka ra. 2 po Tajna, 2 po 2. 2 po 2 Lumi B, 2 po 2. 2 po 2 Geti. Mos me mundo, o zemër. Ah, Ne dy, Geti. Geti, Geti Vik Papa. U, shiko. Geti e kupton, Vik Papa, ne kemi pasur të gjithë artistët një debules për Viganin. Shkoj me Viganin. Hajde, Vigani Kapital ti. Vigani, Vigani Mike. Vigani. Se po ma thot që të Viganin, si si... si Sepse mua më kanë nge, më pat ngetur atëherë ënd kështu fiksim që të Vig- bëja një duet me Viganin dhe nuk e bëm kurrë. Po ma kujton Vigani, se në Big Brother Vigani jam mu që në kam. Vigani Kresha. Kresha. Kresha Lyrical Son. Oh, Kresha. Kresha Muzik. Po shkoj me Mozik tani? Ti e din. Muzik Getinjo. Uh, Mozik. Muzik Big Basta. Mozik. Muzik. Da naj muzikën kejt. Edhe krejt artista Dr. Flori. Dr. Flori. Pa diskutim. Do të thënë edhe i mungon shumë industrisë muzikore, njerëzit nuk e dinë që mbas shumë produkteve ka qenë dora e tij, kështu që me Dr. Florin.